Unë mendoj që Zoti Basha është dëmi më i madh politik i Partisë Demokratike. E kam menduar, e kam thënë, do ta them dhe do vazhdoj ta them gjithmonë këtë gjë. Për sa kohë Zoti Basha është në Partinë Demokratike, Partia Demokratike ka vetëm dëm. Sipas meja. Do të mendosh që unë të morë, se mendoj që ishme Zotin Basha, ne këtë. Jo, Jo, mund të vazhdosh, Nuk e di pse ke këtë lloj ideje që unë mund të isha me Zotin Basha. Unë nuk jam fare me Zotin Basha, simpatizant, se asnjëherë. Ne jemi me asnjë. Ja kam thënë Zotin Basha në sy, për sa kohë Zoti Basha është në kryet Partisë Demokratike, Zoti Rama do të jetë në qeveri. Pra do të vazhdoj të qeverisë këtë vend. Pra dhurata më e mirë politike për Zotin Rama është Zoti Basha në kryet Partisë Demokratike. Ti pse mendon që do ta rrëzoj zonja Haxhi me këtë fjalë? Jo, unë nuk e di a rrezon dot zonja Harxhi. Po, di që zonja Harxhi, çfarë vjen me muhabet për bërë muhabet në kryesi. Unë di që zonja Harxhi, për shembull, më duket shumë herë më e besueshme. Pse? Po më duket sepse kam bindje që është politikisht e vendosur ashtu siç duhet. Pra zoti po, Basha. Po ka parë ndonjë betejë politike? Po duhet ta shohim pra. Po ti po e parë gjykon. Po ka 8 vjet kohë burr, 8 vjet në pozitë dhe 8 vjet në opozitë. Edhe një herë. Pozicionet që ka patur zonja Harxhi. E di çfarë më pëlqen të shqiptar mua kjo më një herë sa shofin, e shofin ju pëlqen kështu nga jashtë ai mund të jetë kalli bosh fare. Ka lezetë burri i gjatë i pashëm. Ky ecën për pak. Ky rrezon Ramën. Se kështu thoshin edhe për Ramën. Ky e ha Berishën. Në fakt Rama para Berishës ngriti squk 8 vjet, ë. Ja pun i rasti që rrezoi. Na fal, do të dole nga Harxhi te Rama. Jo, e thash se ne shqiptarët ecim shumë me përfitim. Nga që edhe i gjatë dhe basketbollin e ke goxha, besoj të favorshëm, nuk jam aq i gjatë. Okej. Mirë. Te pingpongu. Jo, po kështu thosh në Ramën, vetëm ky rrezon Berishën, thosh. Po në fakt si ashtu. Në fakt e rrezoi. Jo, e rrezoi koalicioni i madh dhe rrezoi PS-ja, se nuk rrezon Rama. Si ka Rama rrezoi Nanon, pastaj rrezoi dhe Berishën. Okej, mirë. Tani po rrezon dhe Metën, kështu që praktikisht po të kalosh te kanaliza se do dalim te Rama pastaj. Kemi jemi mbledhur për opozitën apo jo? Jo, un u kapa vetëm te ana e aparencës, po tani aparenca të çon gabim zakonisht. Kjo e rrezon këtë. Kështu fola e Ramës. Edhe një herë, unë nuk thash që zonja Harxhi rrezon Ramën. Unë thash që Partia Demokratike ka dalë nga kolonat e saj për të cilat është krijuar si forcë e qendrës djathtë. Nuk ka dalë nga programi apo nga individi? Nga struktura dhe fryma që duhet përçoj. Pra nuk ka, ne kemi humbur konturin e Partisë Demokratike në të gjithë këto vite, sidomos në vitet e Zotit Basha.